Gjatë kësaj periude, 7 milion e tashmë, rreth 1200 produkte Hercegovina. Duke këto importe, pak a shumë janë zavendësuar nga burimet të tjera. Është një instrument. Po, është një instrument, po instrument i cili unë mendoj edhe subjekti të cili të takë. Sfare, po e njësi për i duke qinë i cili gjdo ditë me ato para lufton zhbërjen e ti. Do thot, jënë disa standarde të cilat aplikohen dhe jënë drejta univerzale, të cilat aplikohen edhe nga të gjithë miqë tonë ndërkomtarë. Pra, ma thuni një vetë, po ndoj këtu nuk ka parti politike, qytetarë në të gjitha hulumtimet e thonë që është një ndërveprimet e kufive. Sot nuk është tema e kufive, është tema e tarifës. Pra, Serbia sot kërkon që... Këto janë disa nga efektet në kuptimin ekonomik, po ajo që është më rëndësishmja është ndarje në emër të një marveshje e gjithë përfshirëse finale, tek taksa, tek tarifa, pra në argument që ta kërkonin të njëjtën nga Republika e Kosovës. Bashkëpunim me qeverinë e Kosovës, një planifikim i mirë i bukur për marrjen e kësaj takse. Se ne... Unë veç i këm paranemru masat që cilat shumë shpejt mund qeveria Republikës e Kosovës mi marrë në raport me vendet tjera, getras vendet e CEFTA-s, e qeveria Republikës e Kosovës, Ministria Tregtis, do të ketë qasje në raport me se cilin vend të CEFTA-s, po dhe në vendet e tjera të njëjtë, ose do të mojmë qasën e njëjtë si që ato vende e kanë raport me Republikën e Kosovës. E ne në dy takimit e fundit me Qeverinë e Republikës së Shqipërisë kemi kërku që të gjejmë një zgjidhje sa më të shpejtë që këto taksa, apo tashmë mirë me thonë, këto të koncesione të implementume nga Republika e Shqipërisë mos të reflektojnë të bërit biznes nërmjet dy shtetëve tona. Një kosishtë në kam kohët e fundit e kam mishqesim edhe nga prodhus të peishkot në Republikën e Kosovës, që Maqedonia ka marrë një vendim për ndalimin e eksportit nga Kosova në Maqedoni për silon partë të produkteve të peishkot. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë është e gatshme me datat të caktuar, me marrë masat të caktuara në mbrojtje të prodhimit të vendore. Këtë ras po flasë për pemë dhe perim, e sidomos gjatë sezonit kur prodhuesit tonë vendor mund me furnizu në mas të duhur tregut e Republikës e Kosovës me këto produkte. Ne mendojmë se Kosova nuk e ka shkelur CEFTA-n me rastin e aplikimit të tarifës në 100%. Kjo për arsye sepse kryeministja serbe me deklarata dhe shteti serb në përgjithësi e ka kërcënuar sigurinë këmbëtare. Dhe vetë marrëveshja e CEFTA-s e parashet që në rast se një shtet e kërcënon sigurinë këmbëtare të një shteti tjetër në shkrus i CEFTA-s, atëherë lejohet pezullimi i kësaj marrëveshje. Dhe për këtë arsye ne mendojmë që Kosova nuk e ka shkelur CEFTA-n. A mund të largohet Kosova nga CEFTA? Ne mendojmë që jo. Për arsye se CEFTA është bërë tashmë edhe pjesë e marrëveshjes së stabilizim asociimit të nënshkruar mes Kosovës edhe Bashkimit Evropian. Ne mendojmë që taksa nuk e ka ndihmuar, domethënë, ekonominë e vendit në përshpejtim të rritjes së prodhimit. Pra, ne nuk po themi që nuk ka vazhduar ekonomia e vendit me u rrit. Mirë për ne po themi që taksa nuk ka ndiku që të përshpejtohet rritja. Sepse ka pas një kishë këptim, qytetari kryeministit ka dojnë në një emision në të keqë që oda ekonomike ka gjithë këndët. Ne mendojmë që taksa ka ndikuar që të rritën qmimet në konsum të ushqimit. Edhe, dëmë tonë, ushqimi përbën shpenzimin kryesor të familjeve kosovare 40% të shportës të konsumatorit. Gjë që përbën rrezik që të thellohet varfëria dhe e ka reduktuar fuqinë vlerëse të konsumatorit kosovar. Të njëjtën gjë e kanë konkluduar pastaj edhe disa institucione tjera, shembull FMN-ja, Fondi Monetar Ndërkombëtar. Do të më këshyr ta marr me bë ulëmtime të sakta, padoshme me ndërhyjnë asnjë që e tha Berati dhe duke pas respekt një erë zakonshëm për institutin cilin e përfasën Berati, po mendoj që aje që e tha jo nuk është.
nuk është në bazë të gjitha statistikave të dhënave të cilat i kanë institucionet e Qeverisë Republikës së Kosovës. Kjo është një mas e vendosur nga Qeveria Republikës së Kosovës në raport me importet nga këto dy vende. Ashtu si që tha dhe Beratit, një mas e vendosur e bazume edhe në marveshën e ceftës, po edhe në të gjitha ligje tjera, si ligjin anti-dumping, ligjin për masa mbrojtëse dhe në ligje tjera të cilat i ka Republika e Kosovës. Që 19 vite, ju vetëm tash, po që 19 vite që nga shtirimi Republika i Kosovës, Serbia dhe Bosnia Hercegovina kanë zbatu në raport me Kosovën, me qytetarët e saj, me biznesin e Kosovës, me prodhuesin e Kosovës, kanë zbatu politikat e tilla ekonomike me cilat e kanë pamundsu deri në maksimum të bërit biznes edhe në raport me këto dy vende, po njëkohësisht edhe qarkullimin e lirë, edhe të qytetarëve tonë, po edhe të bizneset tonë, edhe të prodhuesit tonë në raport me këto dy vende. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka bërë një studim, e Departamenti i Tregtisë, kohëtër Ministrisë e Tregtisë dhe Industrisë, me cilin ne kemi, do thëtë, bisedu me mbi 50 kompani vendore prodhuese të vendit tonë në 7 rajonet Republikës e Kosovës dhe ku vrejet një ndikim i jashtëzakonshëm i aplikimit të kësoj mase në raport me këto dy vende e ndikim ky që ka rrit prodhimin tonë vendor. Ne si Ministri e Tregtisë dhe Industrisë nuk kemi vërejt rritje të çmimeve, sidomos rritje të çmimeve të produkteve ushqimore përpos asoj rritjes normale, do të thotë e cila është edhe ka lidhje edhe me inflacionin i cili do të thotë është në vlera çfarë është në Republikën e Kosovës. Do thëtë, qëndrimi jonë si Qeveri Republikës së Kosovës është që kjo mas e ka ndimu dhe po e ndimon rritin e prodhimit vendor. Njëkohësisht, kjo mas ka ndiku që tregu i cili ka qenë në Republikën e Kosovës nga këtu dy vendet të zavendësohet së pari me, nga tregu i Republikës së Shqipnisë, pastaj ka përfitu Maqedonia Veriore dhe vendet tjera do të përparësi këtu duke pas parasysh edhe lehtësira që i kanë me marrëveshjen e CEFTA-s vendet e CEFTA-s, po njëkohësisht edhe vendet tjera të Bashkimit Evropian. E vetmi problem i vogël e me cilin e potencoj edhe i ndërumi ka qenë të prodhuesit tonë vendor që është dashur ta ndrojnë furnizimin me lëndën e parë. Tashti shumica e prodhuesve tonë vendor lëndën e parë marrin nga shtetet e Bashkimit Evropian. Është e vërtetë që duke ju kushtuar me një kosto më të lartë deri në marrjen e atij produkti, deri në marrjen e atij asaj lëndës së parë. Kur e kemi thënë që lëndën nuk do të zbrapset, kemi menduar që pavarësisht pasojave për partinë, sepse nganjëherë dihet që presionet e ndryshme mund të kenë efekte të ndryshme edhe në subjekt politik. Kjo nuk ka nënkuptu që Kosova mund të ketë pasoja. Pra vendimit e cilin e kemi marrë, ka sjellë vetëse përfitime në rand par politike. Nuk ka pas impakt ekonomik, por ka pas impakt politik, sepse vetë impakti politik ndikon edhe në zhvillim ekonomik dhe në impakt ekonomik. Pra jemi rritë, kemi mbri në një fazë ku ne për herë të parë jemi dëshmu edhe para botës, edhe para rajonit, edhe para fqinëve tonë, duke përfshi edhe Serbin, që ne jemi të përkushtuar që të pozicionohemi fuqishëm si shtet i barabart, i cili në rend të parë mbron sovranitetin dhe integritetin e vendit dhe rrjedhimisht ofron siguri për të gjitha bizneset, qoftë vendore, qoftë ndërkombëtare. Dhe këto dy gjëra janë të ndërlidhura ndërmjet veti. Pra, kemi pas nevojë njëherë me reflektu pas shumë viteve që ne nuk kemi varësi nga Serbia dhe që Serbia nuk do të vendosë për politikat ekonomike të vendit tonë. Dhe besoj që këto e kemi mbri deri në një fazë. A ekzistu një farë frike, mos me thonë një farë fobie, një farë, ndoshta ato se kemi folë asë njëherë publikisht, që ne me gjithat e kemi problem me i siguru prodhimet për të ekzistu nëse nuk kemi një koridor dhe prodhime që vinë nga Serbia. E dini sahar është full, a mundemi na me siguru grurin, a do të kemi probleme me ndryshu prodhimet, me i zavëndsu me treja, a do të rriten çmimet, a do të ketë kriza, dhe po vim për fundim se pas gjithë këtyre mujve ka ndodhe kundërta, do të thotë ne nuk kemi krizë për asnjë produkt. Gjithë shka që të provet, shkakton kundër efekt. Taksa, ose tarifa, duhet të shihet si instrument.
i cili përdoret me mas, me qëllim, nevoj, caktume, në moment caktume. Qdo të prim i interpretimit këtil, shkakton efekte të panevojshme, ansore, negative, dëmshme, pastaj duhet mi vujt edhe pasojen. Në fillim, taksa ka qenë një veprim relativisht i duhun, në një qast relativisht duhun. Ajo ka prodhu një pozicion tri të Kosovës edhe e ka ndërprej, ose s'paku është përpjek me ndërprej traditën e mos përfiljes. E tradita e mos përfiljes, ndoshta as miri mund të përmbledhet në pyetjen që ju është rrit më herët, ministrit, e ajo është pse u desh me prit 19 vjet, që një mos përfilje politike të shëndrohet në traditë. E atash përpjekje për me ndërprej këtë traditë që Kosova smeret farasysh, besojt këtë qenë dhe vendosja toks. Edhe përpjekje për mi baraspeshu raportin e forcave në atë fushën rajonale edhe ndërkombëtare, pra që dy shtete me zveti mundën me e prodhu një situatë të paralizës, konfliktit, ose edhe të sankcioneve.